që merre në përmjet antenave të thjeshta dhe nuk është e nevojshme për ato satelitore, kablore ose në përmjet IPTV-s. Në qarqet Tiranë dhe Durrës, transmitimet analoge toksore do të ndërpriten shumë shpejt. Nuk do të mund të shihni programe televizive. Dashur, kjo do të jetë shtëpia jonë e re. Sa yll, korridori që nga i hapi duket qenë. Ua, dhoma e fëmijës.